festivali i ensemble në popullore të 2017, shkaqe në një mirë, vëndin 3, shkolla në gjenë. Vëndin 3, për sëri, shkolla në imë babameta. Qmimi 3, Marije Kacevini. Qmimi 2, Vincenz Prandushi. Shkaqe në mirë, Qmimi 2, për sëri, në Tereza. Sinqerisht ka qenë shumë vështirë dhe për jurin për të vendosur. Drejtoresha e Detyrimit Arsimore do t'i japi tashmë. Në festivalin e ansambleve popullore të shkollave nëntëvjeçare të qytetit 2017 jepet shfaqja më e mirë certifikat shkollës Vasil Ziu.